Shiheni uji këtu ka qenë deri tek dritaret. Afër 1,30 m diçka ka qenë uji i cili ka dal nga lumi dhe ka ardhur i ka përmbys to shtëpi në lagjen Prilevska këtu në Kërçov. Hajde shohim këndej situatën si është. Kanë ardhur banor dhe mundohen që të kthehen në shtëpitë e veta, kanë ndezur zjarri. Sot jam në Kërçov në lagjen Prilevska për t'i parë se këto banor të cilët pësuan përmbytje 6 ditë më parë, ku do të kthehen. Shiheni në çfarë gjendje të mjerueshme janë shtëpitë e tyre, nuk ka zgjidhje, nuk janë dhënë banesat sociale që u ndërtuan për to, nuk u ndërtohet të paktën një shtrat i lumit. Znači na cementu. Evo ja, ova je ovde. Ovde spira se snoška. Znači, sunđeri koji postelepe, sa balje ko se krenaja voda. Ja golem apel do nadležnite da li se napraviti, ako ima šanci, nekoja brana. Ako ne, barem da li se da nekoj stanovi. Stanovite što se izgradeja. Во населба Иваниндо. Тие стане беа наменети за нас. Да. Али како дојде, како се случи ова, да не ни се доделат греот од Господ, ја ги волам моите брајча овде што се комши, да се собериме масивно, да се ги бараме становите. Вашите права. Нашите права. Овде, јас сум, ми се родени децата 25 години. Има видено поплави големи и многу. Треба подигнути. Овде, во овој дел сега. Значи, куќе да врзиш, не може 10 не спијат. Ова е многу више, превише, ова е жалосно. За децата наши многу се споболеа. Многу е, бакар и молиме бакар стан дали брана да се направи. Значи ова е штета голема. Një zgjidhje ju duhet ty në banorëve, e ta shohim pjesën tjetër. Hajde. Keq. Tek ju a ka ardhur kryetari i komunës? Jo, s'ka Jo? Jo, s'ka erë kema hiç asnjë. As kryetar, as Ju pikë jeni në komunë. pjesën tjetër? Po, ai që nalt, kisi na kioski. Edhe? Si Jo, është qasni. situata? Po dhe vini dhe shihni ai që. Keq? Keq shumë. To do të kthehen ju deri tani keni ndihmuar me gjëra ushqimore, atje çfarë? Deri sot, domethënë është dita e 6 prej përmbytjeve. Këtu evakuan fillimisht 100 persona, pastaj filloi numri të rritet, dhe arritëm deri në numrin 187 persona. Për momentin kemi vetëm 67, se një pjesë u tërhoqën. Kishim vakte ushqimore 3 herë në ditët, mjete higjienike, batanje, dyshekët, ata pjesa fillestare e ndihmave. Kemi pasur bashkëpunim me lokalet afariste, me organizatat e ndryshme dhe kuptohet që nga dita e dytë ne hapëm zhvillullarinë e fundit për solidaritet. Ajo është e hapur brenda gjatë gjithë vitit dhe apeluam të gjitha persona dhe të kompani që dëshirojnë të bëjnë donacione në mjete financiare. Ajo vijon nga faza e dytë, pasi të kthehen që të mund financiarisht të mbështesim për të blerë ato gjërat elementare që kanë nevojë në vendbanimet e tyre. Pra, gjithsecili që dëshiron të ndihmojë mund nëpërmjet të kyçit të kuq ose edhe nëse ka gjësende që mund të jenë të rëndësishme dhe me në nevojë të tyre, ti dërgojnë direkt mund të drejtohen drejt për së drejti ke. Drejt për së drejti, sigurisht për këtu ju është i njohur si vendbanimaj. Në rregull.